Stina e nxehtë Verore ka shoqëruar me mungesën e ujit të pishëm qytetin e Krujës dhe banorët e saj. Në një situatë të vështirë pandemie nga COVID-19, qytetarët krujtan janë përballur me vështirësitë e mungesës së ujit të pishëm në çezmat e tyre. Këtë fakt e kanë pohuar jashtë kamerës edhe drejtuesit e bashkisë së Krujës. Sipas tyre, zona e Krujës ka një sër burimesh natyrore, por janë ende të pashfrytzuara deri më tani. Me investimin që po kryhet në ndërtimin e ujësillësit të ri në malin e Krujës, në fundin e këtij viti pretendohet të zgjidhet një problem për qytetarët krujtan. Aktualisht Kruja furnizohet vetëm me 60 minuta gjatë 48 orëve me ujë të pishëm, çka tregon se mbart një problem mjaft të madh për banorët e saj. Jan banorët krujtan të cilët janë shprehur se në një situatë të tillë nuk kanë ngjarë kurrë në këtë qytet me burime natyrore dhe me resurse turistike, një qytet i cili ndodhet në një zonë me relief malor dhe pamje të mrekullueshme, por e prekur seriozisht edhe nga pandemia COVID-19, e cila ka shkaktuar jo pak probleme në zhvillimin e turizmit dhe aktiviteteve të bizneseve. Por do të na zonë gjithë kazanë, marrën se çik do të jenë një gazet këtu dal, ka 20 këtu dal për kazan. Ku ja kam i pishëm. Ku ka vetin kruaj. Probleme? Shumë problem. Për momentin unë pagoj 36 vila ku vim vjetën e ku vje funi. Po të shihim as mosin 200 euro. Ja vetëm shkoj me bëj shpimin, atëherë jam në rregull. Merë gjithë bashkia inshallah pa zgjedh. Lekt ja kina dhonën, ina ti ja dhon për herë.